Lumare është resorti i cili ndër vite ofron të gjitha shërbimet për të kaluar një pushim të paharruar në bregdetin shqiptar. I hapur që nga viti 2013, ky resort gjendet vetëm 24 km larg portit të Durrësit. Lumare Resort padyshim sjell lumturinë dhe shijen e vërtetë të pushimeve shqiptare. Lumare është hapur që në vitin 2013, ne operojmë nëse shumëti me paketat, pothuajse me paketat all inclusive, paketat all inclusive përfshin mëngjesin, drekën, darkën dhe pijet pa limit nga ora 7 deri në orën 10 të darkës. Gjithashtu disponojmë një pishinë private për gjithë mysafirët tan. Disponojmë edhe plazhin privat ku çdo mysafir ka nga një çadër me shezlonet e veta. Disponojmë një beach bar që është këtu në të djathtë. Disponojmë edhe këndin e lojrave për fëmijët, ku fëmijët mund të argëtohen, domethënë dhe të kenë një argëtim sa më të këndshëm. Pishina pran hotelit, sikur është vlerë shtuar e këtij giganti që me bukuritë e saj i bën konkurrencë detit të bukur dhe plazhit modern që posedon. Atëre, le të themi që 70% e mysafirëve janë prej Kosovës, prej Maqedonisë, domethënë, dhe pjesa tjetër e përfshin domethënë pjesa e Evropës, ku është Polonia, Italia dhe Gjermania, domethënë. Një vend fantastik që të bën të harrosh për problemet dhe të kalosh çaste të mrekullueshme për të mos i harruar kurrë. Vizitorët janë nga vendet e ndryshme, duke përfshirë këtu edhe mijëra turist nga e gjithë bota e që mahniten me shërbimet e këtij hoteli. Ndryshe nga vendet e tjera, Spile karakterizohet nga pishat, rëra dhe deti i pastër, e kjo e bën më të veçantë nga çdo vend tjetër. Një nga karakteristikat që në Spile mbahet, domethënë që ka është e Spilles është, si që shikoni nga dy anët, keni pishat, në më thënë, që janë të mbrojtura nga UNESCO. Në më thënë, kemi dhe jodin dhe rëra shumë e pastër, plus edhe deti, në më thënë, është një nga detet më pastër të Adriatikut. Ushqimi që ofron ky resort është një ndër ushqimet më të shishme me mundësi zgjedhjeje të lirë. Prandaj, nëse dëshironi të kaloni pushime të mrekullueshme e të paharrueshme, vendi ideal është Lumare Resort. Nëse ndan mendjen, jo vetëm për pushime verore, por në çdo stin në Lumaren e bukur e gjen rahatin dhe komoditetin.